Po, dashi dihet është guximtar, është lider, është dominant, është luftarak, është dhe zjarr, thot dhe fjalën e fundit parën, nuk mendohet shumë para se të flasë, është impulsiv. Dhe këto gjëra unë i kam. Dhe thua, si mund t'i korrigjoj kur jam një dash? Nuk i korrigjoj dot, se bëj dot. Jo, mundohem t'i korrigjoj, pa tjetër, po që duke lexuar këto karakteristika, kjo më ka afruar pak më shumë që edhe ta besoj parashikimin që mund të bëhet për dashin edhe gjërat që ndodhin pra të shenjë.